ndër kërkesën së tyre në kontinuitet, këta kanë vendosë të kësisoj dhe nëse konvertojmë rritjen në buk, atëherë delë që pensionistëve bazik që kanë 100 euro, i kanë 40 buk ma shumë për një muaj, kurse ato shpenzime tjera për borna, për rrymë, për shërbime komunale, kështu me radhë, dihet që me 120 euro nuk ka shanca me mbulu një person. Keni pas takim, konsultim gjatë ditës me antarët e Jo, shoqatës? përkundër insistimit të në kontinuitet, që 3 vite unë jam kryetari i Lidhjes Pensionistëve të Kosovës, në kontinuitet ju kemi bërë kërkesa të na pranojnë në bisedë, Po këta flisni nuk na për kanë qeverinë, pranuar. pra, që t'ju konsultojnë për vlerën sa t'ju rrisin. Ne kemi bërë kërkesa me shkrim, ju kemi dërgu kërkesa dhe këto vlerësime të ona me shkrim, ja u kemi dërgu, ata nuk i kanë marë parasysh, nuk na kanë konsultu, dhe normalisht kjo vendim është i njanshëm, pa u respektu mendimi jënë. Ndërka që ka thanë pensionistët në shoqatë, e gëndajt njëtin mendim e juve që nuk është i mjaftu shumë 20 euro rritje. Ata janë të indignuar, janë të mlefosur për këtë vendim dhe normalisht që bënë impresion që ne të demonstrojmë pak nësi në mënyrë demonstrative para qeverisë dhe ne të shikojmë mundësin për një gjithë të tilë. Pra, kërkesë e pensionistëve ka qenë edhe një lloj proteste para qeverisë për këto rritje. Po, absolutisht. Kur do të vendosni për këtë? Ne të premten e kemi të saktuar një briefing ku do të jenë të ftuara mediat, sepse aja do të jenë një konferencë e hapur për media, ku do të jenë kryetarët të gjitha organizatave komunale të Kosovës, dhe në bashkëveprim me KDI-n do të organizojmë raportin e se si ka rrjedhë puna e qeverisë në raport me pensionistët që 4 vite. Dhe në atë mbledhje sigurisht do të merret vendimi edhe çka do të bëjmë më tutje. Pra të premtër mund vendosni nëse do të ketë protestë para qeverisë për pensionet Por apo jo? nëse dominon shumica e të pranishmëve për me kërkesën që të demonstrojmë, ne edhe do të bëjmë. E shihni këtë vendim të qeverisë, zotri Gashi, si vendim elektoral, vendim për fushatë zgjedhore, si që po e konsiderojnë disa prej kategorive të tjera, të cilave u janë rritur pensionat?